Pas dy vite të ndikuara nga pandemija, Spania përgatitet për verën e sajtë të parë pa kufizime. Gjithsesi, rime këmbja e shumë pritur e sektorit turistik duhet të përbalet me një penges të fundit, duke marë parasysh vështirësit në gjetjen e kamarjerve. Presidenti i shoqatës o hoteleris në Madrid shprejt se parashikimet flasin për një turizm në rritje e kushtu që duhet më shumë personel. Por në tregun e punës, nuk ka profesionist të kualifikuar për të punuar në kuzhin apo për të shërbyar në tavolina. Aktualisht, Sektori o teleris ka nevoj për 50.000 të punësuar më shumë për të përmbushu kërkesat, por mungesa e forcës punëtore për të gjithë sektoret e ekonomis. Spanja ka një nga nivellet e papunësis më të larta në bashkimin e Europian. 3 milion spanyol janë të papunë dhe pavarësish kësaj nuk ju përgjigjen ofertave për punë. Si pas analistëve, pjesa më e madhe spanyolve kërkojnë një punë që të i përshtatet stilit të tyre të jetesës dhe jo e kundërta. Në Spanjë, 165.000 të punësuar në sektorin e hotelerisë përfitojnë asistencë për papunësin dhe kjo është një nga arsyet sepse nuk e konsiderojnë shumë interesante ofertat për punë, ndërsa pjesa tjetër deklaron se duan të punësohen në një sektor tjetër. Vitet e arshme, ekonomia spanjolle duhet të krijojë 700.000 vende të reja pune, por që sipas parashikimeve do të vijojnë të mbetën bosh. Miliona të punësuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës braktisën vëndet e punës pas pandemisë duke kryuar fenomenin e njohër si dorheqja e madhe. Praktikisht do të thotë se njerëzit janë në kërkim të një punë e më do më thënëse dhe më të mirë paguar. Një fenomen që aktualisht pëndodhë edhe në Spanjë.